Është koha tani që të kalojmë në një lidhje të drejtë për drejtë me Gjermaninë. Atje kemi Herlinda Metaj, e cila është një vajzë e re aktiviste dhe në politikën gjermane. Herlindën e kemi në këtë lidhje për të na treguar më shumë për punën dhe aktivitetin e saj. Mirëmëngjes, dashur, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe faleminderit shumë për mundësinë e dhënë që të jem pjesë e programit tuaj. Kënaqësit ju kemi në këtë lidhje të drejtë për drejtë edhe të flasim në lidhje me jetën tënde, aktivitetin tënde, sepse gjithsesi na interesojnë shumë të gjithë shqiptarët kudo që i kemi dhe sidomos ata të cilët tashmë po bëhen një zë i rëndësishëm edhe në vendet përkohëse atje ku jetojnë. Por do doja ta nisja bisedën me një përshkrim të shkurtër të jetës tënde. Kush je, nga vjen dhe si ke përfunduar në Gjermani? Po. Unë quhem Herlinda Metaj, jam 28 vjeç dhe jam nga fshati Kërni, nga komuna e Stokut. Një pjesë jetës ime kam kaluar në Gjermani dhe një pjesë jetër në Kosovë, pra gjatë luftës kam ardhur si refugjat në Gjermani. Kam kryer këtu klasën e parë deri në klasën e 5, derisa na kthyen prapë në Kosovë. Atje bëra maturën në Istok dhe pastaj erdha në Gjermani për kurset e gjuhës, përsërita maturën sepse nuk ma njohën dhe fillova të studioj. Dhe qysh në atë kohë angazhova edhe këtu, por edhe në Kosovë kam qenë në kuvendin rinor, në këshillin rinor, dhe këtu e vazhdova po të njëjtin aktivitet në komunën tonë. Edhe ashtu njoha disa deputet të Bundestagut, të cilët ishin në një takim tonin të pranishëm aty dhe më pyetën pak rreth meje, pak personit tim dhe a kam interesim që t'i bashkangjitem radhëve të CDU-s. Dhe nuk i thash jo asaj mundësie dhe kështu përfundova te CDU. Kam tashmë 7 vite po bëhen që jam në kryesinë e CDU-s në komunën tonë. Kjo parti, le të themi, sa është e rëndësishme në vendin ku ju jetoni? Është ndër partitë vendimtarëse? Jo, në fakt e kemi një koalicion me të Gjelbërtit dhe kemi qenë partia e dytë, jo e para, por gjithsesi që jemi pra pashtu në pozitë në qeveri dhe kështu që ka një rol të rëndësishëm në landin tim, të Baden-Württembergut. Përmendi pra që le themi rruga jote në politikë ka nisur edhe në Kosovë dhe jo vetëm në Gjermani. Çfarë të shtyrë të merresh me politikë? Në fakt është më shumë pasion. Më pëlqen që të shoh se çfarë po ndodh, por gjithsesi e shoh edhe si një privilegj ta kesh mundësinë të vendosësh sado pak apo të bësh pjesë dhe unë mendoj që kur të kesh si qytetar obligime ose ke të drejta, atëherë njëkohësisht duhet të kesh edhe obligime ndaj vendit edhe mendoj që duhen më shumë të rinj, sidomos që të angazhohen edhe në forumë rinore, në këshillë rinore dhe kjo më ka shtyrë më shumë që të merrem me politikë apo që të jem të paktën e pranishme që të di se çfarë po ndodh dhe sa mund të ndryshoj unë aty dhe mos vetëm të ankohem pa bërë asgjë. Po, pa sigurisht. Po në këtë punën tënde, aktivitetin tënd apo angazhimin tënd në politikë, i ke vënë vetë disa qëllime, në çka je fokusuar më shumë? Në çka kërkon që të dëgjohet zëri më shumë? Tash konkretisht në landin tim, në Baden-Württemberg, apo konkretisht edhe në CDU, për qenë më sakt, duhet gjithsesi që të kemi njëzë edhe ne migrantët, edhe të huajt në përgjithsi, sepse si që dihet CDU-ja nuk është që ka qenë një parti që ka qenë e hapur për migrantët, ka ndryshuar kohëve të fundit, ka filluar edhe ajo të modernizohet, të përshtatet, dhe kjo sigurisht vjen edhe rrjedhimisht prej asaj që janë futur më shumë të huaj në politikën gjermane dhe konkretisht në radhët e CDU-s. E kuptoj, sa i jepët mundësi të rinjëve që cilë duan të merren me politikë në vendin ku je aktualisht? Ka shumë mundësi, gjithsesi, ka shumë mundësi sepse mundësia të jepët edhe në shkollë, është pra Shyla Union që quhet konkretisht nga CDU-ja, pra që edhe nxënësit mund të angazhohen në radhët e politikës edhe mund të ndryshojnë diçka, mund të bëjnë diçka me zërin e tyre dhe mundësit janë të shumta, janë të mjaftueshme, vetëm duhet edhe që ta kesh pak interesimin edhe vetë dhe ta kesh parasysh që duhet të sakrifikosh pak nga koha jote e lirë.
Në përgjithësi, jeta jote apo përditshmëria jote lidhet vetëm me politikën apo ke edhe angazhimet e tjera me të cilat merresh? Jo, jo, kam edhe angazhimet e tjera, sigurisht që unë edhe punoj këtu tani që kam këtë punën në CDU, po ashtu punoj edhe në ndërmarrjen familjare që e kemi në administrim, edhe veç asaj merrem edhe me aktivitetet e tjera, kështu që kam disa angazhimet e tjera. Je në kontakt me shqiptarët, sepse kam përshtypjen duke qenë se kemi kaq shumë shqiptarë që janë në Gjermani, me siguri se edhe në vendin ku jetojnë ke hasur në komunitetin shqiptar atje. Jeni të lidhur me zvete, ka të tjerë të cilët janë të interesuar pikërisht për politikën? Po, kemi disa shqiptarë në fakt dhe të them të drejtën, gëzohem shumë kur shoh një numër aq të madh të rinjve të cilët angazhohen në politikë gjermane dhe pavarësisht se në cilën parti, mjafton që të angazhohemi, që të dëgjohemi dhe konkretisht në landin tim kemi kontakte të mira, kemi po ashtu kontakte të mira edhe me konsulatën tonë, shtu që nuk është që mund të ankohem. Pra, dhe të ka shqiptarë dhe janë të interesuar dhe jeni të lidhur, kjo në akzonë, sigurisht. Si. Sa shpesh e viziton Kosovën, duke i marë parasysh, le themi, gjitha këtu ndalesat e këti viti, po në përgjithsi, ku nuk ishte korona, sa shpesh ke ardhë në Kosovë dhe sa je informuar edhe me zhvillimet politike në vendin tonë? Në Kosovë, gjithsesi, të më thënë, jashtë pandemis, jam munduar që të jem së paku një herë në vit atje, ashtu edhe në Shqipëri, kështu që e kam një kontakt me Kosovën, mundohem të di se çfarë po ndodh, edhe pavarësisht asaj se a mund të bëj një ndryshim apo jo, mundohem gjithsesi që ta mbaj kontaktin me Kosovën sepse është vendi origjinës ime dhe gjithsesi që duhet të më interesoj edhe se çfarë po ndodh atje. Cilat janë planet apo synimet që ja ke vënë vetes për të ardhmen? Planet një herë për një herë është që mos të infektohem me virusin, që ta kalojmë sa më lehtë këtë pandemi. Ka nisur vaksinimet atje në vendin ku je në listë, apo si po shkon ky proces me qenë se dolëm tek virusi? Vaksinimi ka fillu, fatkeqësisht nuk mund të flas mirë për mënyrën se si po zhvillohet këtu në Gjermani, është shumë një proces i ngadalt, listë nuk është as që jam në radhë, madje ndoshta në fund të vitit, kështu që ka bërë disa gabime Gjermania, nuk ka pas vaksinat mjaftushme, një keq menaxhim fatkeqësisht dhe shpresoj që të ndryshoj. Po gjithsesi shoh që në Kosovë ka filluar dhe kjo më gëzon shumë. Po, me ato 24.000 dozat e para që i kemi, pa ato po mundohemi, bëhet ajo lista e personave me prioritet në vaksinim. Mire, Rolinda, unë të falenderoj shumë për këtë lidhje, po shpresoj që të kemi mundësi të akohemi, pse jo edhe në studion tonë kur do që t'jesh në Kosovë, të dëshiroj shumë sukses dhe punë të mbarë në vazhdim. Faleminderit shumë për ftesën edhe një herë ishte kënaqësi për mua dhe çdo të mirë për juve. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, kemi përfunduar kështu këtë bisedë me Herolindën. Ishim në lidhje të drejtë për drejtë me Gjermaninë. Tutje do të shkëputemi për pak marketing dhe kthehemi pastaj me rjedhën e programit. Mirëmëngjes Kosovë.